Vazhdojmë mësimin e dytë lidhja me SQL. Oweni ka nisë të marrë shumë emaila nga forma e tij PHP dhe disa nga ta po përmendin qen, të më thonë që kanë pa në qen. Mirë po Oweni nuk po mund t'i përcjell të gjithë emailat, se ju kanë po shumë. Kështu që ati nevojitet mi vendos të gjitha mesazhet në një vend që të mund ta gjurmoj qenin e tij të dashur Fang. Këtë mund t'i ndihmoj një bazë e shënimeve MySQL. MySQL i ruan shënimet brenda tabelave të bazës shënimeve. SQL është gjuha për query apo kërkesa, e cila përdoret për me komuniku me një bazë të shënimeve MySQL. Krijimi i bazave dhe tabelave në MySQL kërkon komunikim me një server të bazave të shënimeve MySQL. Ne do ta përdorim PHP-MyAdminin, që është vegël grafike që në lejon me kriju baza dhe tabela përmes web interfejsit. Pra nëse nuk e keni të shumë Apachen duhet ta lëshojmë. Dhe po ashtu edhe MySQL-in tash. Sepse nëse nuk është MySQL-i i lëshuar, atëherë nuk do të mund të komunikojmë me bazë të shënimeve. Klikojmë në admin sa për të hyrë në faqen fillestare të Exampit. Unë e kom rrit fontin pak, këtu nuk po duket, po këtu më poshtë është PHP-MyAdmini. Ja pra kjo këtu. Pra kjo është një program grafik me cilin menaxhohet MySQL-i, bazat e shënimeve në MySQL. Unë do të arris fontin që të shihet më mirë. Dhe tash do ta krijojmë një bazë shënimeve me emrin Alien Database, ku do të ruhen të gjitha mesazhet dhe shënimet që i fusin për të rusit përmes formës që i kemi kriju më herët. Nëse klikojmë këtu në databases, do të na shfaqen të gjitha bazat aktuale në MySQL. Ne këtu mund ta krijojmë një bazë të re, Alien Database, dhe thjesht create, ose mund të shkojmë në SQL dhe ta shkruajmë queryn në gjuhën SQL. Pra mund të shkruajmë create database Alien Database. Pra të dy metodat funksionojnë, duhet të shkojmë ta klikojmë këtu go, kështu që ju mund ta krijoni bazën qoftë në mënyrë grafike, qoftë kështu me kod. Ne do të shkojmë kështu go. Shifni këtu në altë po thotë se query është ekzekutuar me sukses dhe Alien Database është kriju si bazë e re e shënimeve. Tash duhet klikojmë në bazë që të futemi në të. Tash jemi brenda bazës së shënimeve Alien Database, pra këto është një listë e të gjitha bazave. Ne jemi duke punu me bazën Alien Database që sapo e krijuam. Dhe tash do ta krijojmë brenda saj një tabel Aliens Abduction që do t'i ruaj shënimet. Ne mund ta krijojmë një tabel prapë në mënyrë grafike ose me SQL. Ne do ta krijojmë me SQL. Pra, klikojmë në SQL dhe këtu e shkruajmë tash kodin SQL. Create table Aliens Abduction. Qelim klapat për të rujt fushat. First name varchar 30, presje. Last name varchar 30, presje. Shumica e fushave janë varchar.
Në fakt, të gjitha janë varçar, kështu që unë do ta kopjoj këtë arresht dhe do ta qes disa herë, ose do t'i kopjoj 3 rreshta dhe do t'i qes disa rreshta sa të më nevojiten. When it happened, pra vreni se emrat janë me underline, varçar 30 është edhe kjo. How long, varçar 30. How many, varçar 30. Në një skenar më real këto do të ishin për shembull how many do të ishte int që rron numrat plot, mirë po këtu për thjeshtësi po punojmë vetëm me varçar. Alien description. What they did. Fang spotted. Other. Other e ka gjatësin 100, jo 30, sepse ka më shumë tekst. Fang spotted e ka 10, sepse realisht i rrun vetëm lerat po dhe jo, dhe 2 shi kish me mjaftu. Dhe email, varçar 50. Kemi kujdes këtu, presja në fund nuk në nevojitet dhe këto fushat tjera nuk në nevojitet, kështu që këto po i fshim. Mbyllim klapën. Dhe kjo është query apo kërkesa për me kriju tabelen Aliens Abduction në bazën e shënimeve Alien Database me fushat first name, last name, when it happened, e kështu me radhë drejt e email. Varçar e ka kuptimin që këtu mund të vendoset një tekst i gjatësisë të ndryshueshme apo variabile deri në 30 karakter. Edhe këtu po ashtu njëjtë, këtu mund të vendoset një tekst deri në 10 karakter, këtu deri në 100, këtu deri në 50. Tash klikojmë në Go. Po heqim një presje. Veç sa me pa që ka ndodhur kur ka ndonjë gabim sintaktik. So you have an error in your SQL syntax. Check the manual that corresponds to your MySQL server version for the right syntax. To use near email varçar 50 at line 12. Pra afër këtij teksti këtu në rreshtën 12 është një gabim që faktikisht është kjo presja që po mungon këtu. I rregullojmë gabimet që i kemi dhe klikojmë prapë në Go. Tash query ka pas sukses, shifni ku dol tabela këtu, Aliens Abduction, e cila për momentin nuk ka asnjë rresht.